sot takohemi në kushtet kur ne kemi shpalosur një pjesë të mirë të programit. Uroj dhe kam bindjen që do të gjeni në këto propozime tona shumë prej shqetësimeve që keni ngritur dhe shumë prej problemeve me cilat jeni përballur gjatë këtyre viteve. Në rrafshin e reformës fiskale, ne I qëndrojmë me vendosmëri angazhimin ton për taksën e sheshtë 9%. Sikundër uljen e kontributeve shoqërore në 18%, pra 9 plus 9, duke zbatuar kështu parimin e taksës së sheshtë si një parim që do të nxisë rritjen ekonomike, do të nxisë punësimin, por po kështu do të nxisë transparencën dhe do të luftojë informalitetin, duke çuar në një skenar ku të tre palët fitojnë. Sipërmarrje shqiptare, rreth parë, është një ndihmë konsiderueshme financiare. Është në fakt një akt I cili lë në xhepat dhe në kontot tuaja një pjesë të parave tuaja, se nuk është ndihmë, është thjesht mos ju fusim dorën në xhep aq thellë sa që ju është futur këto 8 vite. Në këtë mënyrë ju keni një stimulus për të stabilizuar gjendjen ekonomike e cila ka qenë e vështirë, është vështirësuar edhe më shumë këto vite të fundit. Keni një stimulus për të investuar dhe për të punësuar, dhe këtu vjen pala e dytë fituese e këtij propozimi që janë të punësuarit, punësimi si objektiv kryesor I ynit, dhe ne besojmë se me të gjitha hapat që do të hidhen, rezultati përfundimtar në krye të 4 viteve do të jetë hapja e të paktën 110.000 vendeve të reja të punës për ekonominë shqiptare në gjithë sektorët, jo vetëm sektorin e prodhimit. Dhe pa diskutim që edhe shteti do të fitojë. Dhe ata që bëjnë sikur nuk e kuptojnë apo e shesin si paradoks duhet ta kenë fare të qartë. Taksa 15% dhe në tërësi ambienti fiskal dhe klima e tmerrshme e krijuar kundër biznesit ka çuar në skenarin më të mirë në uljen e fitimeve të biznesit. Në skenarin më të keq në falimentimin e biznesit. Kur biznesit I ulin fitimet, edhe arka shtetit është bosh. Po kaq bosh dhe më bosh është në qoftë se biznesi falimenton. Ndërsa me fuqizimin e biznesit, përfitojnë edhe të punësuarit, rritet dhe konsumi, përfiton dhe arka shtetit.